تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. sallallahu aleihi ve ala alihi ve ashabihi ve sallama taslima katira amma ba'd e gjithë ardha i takon vetëm Allahut atë e lavdrojm dhe shprehim lavdi pretendoj kërkojm ndihmë dhe pretendoj kërkojm falje kërkojm mbrojtje tek Allahu nga keqësia vetes son nga veprat tona të këqija peuzan allah mos ka kusht te bjom dhe ka te bjona allahu nuk ka kusht te udzon dashmë se nuk ka të adhuruar te drejt përveç Allahut një i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, salavatet dhe selamet e sunta të, të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që ndjekin udhën e tij deri në ditën e gjykimit. O Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë pos asaj që na ke mësuar ti, në të vërtetë ti je dituri i urti, O Allah, na bëj të dobish me atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shtoti turin dhe na pëmnyso gjendjen tonë tërësi dhe mos në lartë të mbështetur në vetët tona asë një qasë. Vajzdojmë me lezimin e librit Umdët u Lahkam, me komentimet vogla të hadithëve. Jemi në uh, temën, prej temave të kapitullit haqit, tema Babu të Tawaf wa Adabuhu. Uh, Do të temë që ka të bojme Tawafin dhe <të> أتيكنا توافت سمنورنا بريس توافت هذا كثن حديث دوشنتين زاد عن عمر رضي الله عنه أنه جاء إلى الحجر الأسود وقبله وقال إني لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك Pra, ky hadith është nga Omeri radhiyallahu anhu, transmetohet se ai ka shkute guri i zi dhe e ka puthur atë, pastaj ka thënë, unë e di se, se ti e gur, nuk sill dam dhe as dobi. Dhe sigur mos mos ta kisha pa profetin sallallahu alaihi wasallam duke të puthur, nuk do të kisha puthur. Pra nga ky hadith shohim se edhe kuptojm ajo që është e njohur në Islam se vendet edhe sendet në Islam nuk kanë çënteri, as nuk kanë bereqet, edhe as nuk lidhet me to do një adhurim i caktuar përveç nëse ka shpallje nga Allahu subhanahu wa taala. Vetëm nëse është me argument nga libri Allahu të së suneti për nga mirit sallallahu aleyhi më Dhe asë një vend dhe asë një gjë, asë një send nuk lejohet të madhrohet me madhrim të adhurimit. Të thënë madhrim adhurimi. Pra nuk flasim për madhrimin e respektit, por për adhurim nuk madhrohet as gjë përveç asaj për cilin ka ardh argument i veçant për atë qështje, ose për atë gjë, ose për atë vend se duhet bëhet një adhurim i caktuar. Dhe këtë parim dhe këtë rrugë të Islamit e kanë kuptuar sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në mënyrën më të mirë, për këtë shkak Omeri radhiyallahu anhu kur ka ardhur te Gurizi gjatë tawafit ose do të më thënë fillimin e tawafit kur ka dashur të fillojë tawafin dhe ka ardhur te Gurizi dhe e ka puthur edhe ka pas njerëz që kanë qenë duke shiku. Dhe në atë kohë, akoma ka pas njerës që kanë dalë frikë, dhe më thënë, prej, e, prej shirkut, ka, ka pas kohë të shkurt që janë da prej shirkut, edhe që mos ketë keq kuptim të edikush, edhe mos mendoje se a i gurizi, dhe më thënë, puthet për ndë një dobi që vjenë prej ti, ose pse duhet të madhrohet ai, për këtë shka ke ka thonë Ameri Radhellahu Anhu këtë fjalë, dhe thotë dhe që tjetë mësim për tjertë, jo se jështë drejtu gurit, që dhe, dhe më thonë debatoje me gurin. Edhe kjo e të regon në pastërtin e islamit, dhe pastërtin e të uhidit në islam, pastërtin e cilën nuk mund të krasohet asgjë tjetër. Dhe më thonë i gjithë, Adhurimi i drejtohet vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala dhe as një loj, avdur, i adhurimit nuk i drejtojt as kuj tjetër përveç Allahut. Edhe në qëfëse është vend me vlerë shumë të madhe, ose dhe një send me vlerë shumë të madhe, diçka që e ka përdor për nga meri sallallahu anem sallem për shembul. E kështu me radhë, pra as një loj i adhurimit nuk i drejtojt as kujt përveç Allahut kryu e si të gjithë shkaje, subhanahu wa ta ta'ala. As pengamerve që janë njerëzit më të vlefshëm, edhe kuptohet se ata kanë bekimet të shumta dhe bereqet të shumta, pasi atyre u vjen u ka ardë, do thënë, pandërprer spasja nga Allahu subhanahu wa taala dhe shoqëria e tyre ka qenë me me lajket, do thënë, janë shoqëruar me melajket, janë shoqëruar me Xhibrilin alayhisalatu wasalam, por megjithatë nuk i drejtohet as një lloj i adhurimit, as kujt prej krijesave të Allahut, as ndonjë prej pejgamberëve të dërguar asë do një prej me lajkeve të zgjedhur dhe të afruar të kallahu, por i gjithë adhurimi të akon vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe prandaj, këtë edhi edhe edhin, dhe më thënë këtë bazë, të pastër dhe të paluhatshme din shumica edhe fëmijëve të muslimanëve. Prandaj ata që mundohen të sulmojnë islamin, duke pretendu, dhe du më thënë duke e njohur ata për vete se janë në shirkë, edhe pasi e kanë kuptuar se të uhidi është hakë, sepse se cila mendje e ndoshë, edhe se cila zemër e pastër, e kuptonë se të uhidi edhe veqimi Allahut kryuesit, subhanahu wa ta'ala me adhurim, kjo është hakë, se kjo është, dhe më thënë, haku i fashmangshëm, nuk është, dhe më thënë, thjesht vetëm ligj që është bë, do halal ose haram, do nuk është vetëm një ligj i nxjerr, megjithse Allah subhanahu wa taala ka zbrit, do nuk është vetëm ligj që ka të bëjë me shirkun, se është i ndaluar. Mirpo është hak i përherësëm që nuk lejohet muadhuru askush përveç Allahu subhanahu wa taala. Prandaj kjo është ngulitur në zemrat e njerëzve dhe njeriu që ka zemrën e pastër, ose zemrën e shëndosh, edhe logjikën e shëndosh, e kupton se tauhidi është hak. Mirpo, megjithatë, nuk e pranojnë shumë prej njerëzve për shkak të zilis ose kokforcis ose epseve tjera ose fanatizmit, edhe e dinë se fetë e tyre kanë shirq, edhe kjo nuk është e saktë, do të nuk nuk lejohet shirku në asnjë mënyrë, atëherë mundohen të investojnë edhe islamit diçka të tillë, dhe sidomos rreth të Qabes dhe Haxhit. Edhe thonë se edhe ju adhuroni, do të thonë atë Qaben, edhe mendojnë se Qabi është gurizi, Disa që janë më dhe me gjëja më të kulturum, e kuptojnë se gurizi është një pjesë e Qabes, edhe thonë e adhuroni Qaben ose gurin e zi. Dhe do të thonë ky hadith për shembull, kjo kjo fjalë Omerit radhiyallahu anhu, edhe ajo që është ngulitur në zemrat e të gjithë muslimanëve, edhe në mendje, edhe në kuptimin, edhe të fëmijëve të muslimanëve. Pra kuptojmë se ne çabe nuk e adhurojmë, por e kemi vetëm drejtim kible, do thot për ta adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Do thot sepse Allahu na ka urdhëruar të drejtohemi drejt çabes dhe ajo është shpia e parë që është ndërtuar për të adhuruar Allahu. Dhe e ka ndërtuar Ibrahimi alayhi salatu wa salam, e që emërtotohet me emrin e Birit e uhidit, do të thëve pastërtisë adhurimit vetëm për Allahun subhanahu wa taala dhe drejtohemi në atë drejtim sepse na ka urdhëruar Allahu. Kurse adhurimi i e, dedikohet vetëm Allahut subhanahu wa taala dhe as kujt tjetër. Gjithashtu edhe ky hadith është argumenti mjaftueshëm për ta kuptuar, do thot kodsinë e bidatit. Do thënë, kjo është kuptimi i sahabeve. Do thotë që nuk bëhet asnjë adhurim përveç se për cilin ka argument. Do thon falem për tauhidin. Kjo mbaroi kjo pjesë. Edhe adhurimet ndaj Allahut, do thënë me synim për të adhuruar Allahun, nuk bëhet asnjë përveç me argument ose me shembull nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe do të thotë urdhër nga Allahu për ta bërë një adhurim ose urdhër me fjalë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ose me vepër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ose pajtim, do të thonë pëlqim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vetëm këto janë adhurime. Kur bëhet diçka pa pas shembull paraprak, ajo është bidat. Edhe kjo është prej E, krimeve më të mëdha që bëhen në drejtim të fesë, edhe është e, janë mëkatet më të mëdha pas shirkut. Pra me bë diçka për cilën nuk ka urdhëruar Allahu, nuk ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem dhe nuk ka nuk e ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Do të thonë ky është kuptim i qartë i sahabeve, do thotë për kuptimin e tauhidit dhe pasimin e sunetit. Për luftë kundër shirkut, dhe luft kundër bidatit. Do thot, në pjesën e parë ka thonë e di që ti e gur nuk ban dobi dhe nuk ban dam. Më thënë, guri nuk mundet me të cilë asë mundje, asë nuk mund të cilë shërim, as nuk mund të cilë pasuri, as varfri. Dhe thët, aja është gur që ka kryu Allahu subhanahu wa ta'ala, si gjitha kryesat, pra nuk ka ndorë as dam, as dobi, as jetë, as vdekje, as rinjallje, ato gjitha janë vetëm dorën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe gjithashtu ka thënë mos ta kisha pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se më duket puthur, nuk do të kisha puthur. Pra nuk do të kisha bën një ibadet nga vetja ime, me bë shpikje në adhurim, por e kam bën vetëm se e kam pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke e bër. Ëh çka fitojmë domethën nga ky hadith? Ky është shpjegimi i përgjithshëm. Domethën në aspektin e fikut kuptohet se e, puthja e gurit zi është e lichme për ata të cilët bëjnë të wafë. Në momentin kër arrinë të gurit zi dhe prej, prej aty fillon të wafi, ose rrethi të wafit, dhe nëse ka mundësi me lehtësi, nëse është e mundëshme, dhe më thanë për atë që do me bëjnë të wafë, është e mundëshme në mënyrë të lehtësuar, që të afrohet të taputhe gurin e zi, atër është e ligjës që të taputhe dhe prej aty e fillon të awafin. Dhe kështu në se cilin rrëth, në dhëmë thënë. <coughs> e fitojmë nga kjo fjalë, e omerit radiallahu anhu, përndu i se kemi fol në rast e tjera për lojet e haditheve në kuptimin se si fillon metni ose ose ku mbaron senedi në realitet, ku ku mbaron zinxhiri i transmetimit. Pra shohim këtu zinxhiri i transmetimit ka mbaruar te Omeri radhiyallahu anhu, që treguohet vepra e tij dhe fjala dhe sahabi, mewkuf. Mewkuf. Pra. Hadith, e tij. Dhe kur mbaron zinxhiri te një sahabi, si quhet hadithi? Mawquf. Po. Mir po ka disa hadith, do të hadithi në një mawquf, as në hukmin e hadithit marfu' realitet ky hadith nuk është në hukmin, do të thënë, ka hadithe që e kanë dispozitën, hadithe me ukufa që e kanë dispozitën e merfurit, përse shemb kur flet për ndonjë adhurim ose ndonjë dhikr të caktuar ose diçka për çështje të gajbit. Mirë, do të thënë, ajo është tjetër. Mirë, po këtu Në realitet këtu është përmend vepra e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë do thotë është hadith marfu, pra hadithi pejgamberi, hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, do të them, nuk ka problem të themi hadith ose të themi fjala e Omerit radhiyallahu anhu. Ë do thot pra nga ky hadith kuptojmë se puthja e Guritzi nuk është për ndonjë dobi ose dëm prej tij, por është adhurim për Allahun subhanahu wa taala. Adhurim ndaj Allahut të lartësuar, të cilin këtë adhurim e kemi marr nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dëmë thënë është si pas sunetit të për nga Merit Sallallahu Alehi Vesellem. Edhe nga këju hadith e kuptojmë këtë regullë për cilën folëm, se ibadetet, arabisht që uhen të u kifije, dëmë thënë duhet me mundal. Pra nuk gudzon me ba një ibadet, ose me leju një ibadet, përveç se me shpallje. Dëmë thënë i badetet janë, kjo është kuptimi i fjales të ukifije, <coughs> dhe thot nuk i qasë është një adhurimi, ose nuk e lejon një adhurim, por që ndronë. Përveç, kur vjen argumenti, atëherë leviz, atëherë hec për para në adhurim. Dhe më thënë, nuk lejohet bërja asë një adhurimi përveç se me argument. Nuk bëhen, dhe më thënë, adhurimet me si pas mendimeve të njerëzve, ose logikës njerëzve, ose pëlqimit, ose para pëlqimit dikujt, Më thani pëlqen edhe ka pa, do të flasim ma vonë për prejkjen për që të të në jemeni. Dhe kështu do të me krahasime, ose me parapëlqime, ose me mendime, ose me andra, nuk bëhen adhurimet lichme. Adhurimet janë vetëm si pas shpalljes, vetëm me kuran dhe sënet. Prej këti hadithi përfitojmë se është mirë të sëqarohet, ajo që mund të japë kuptim të gabuar awamit, do të thonë njerëzve që shohin ndonjë veprim ose ndonjë fjalë që mund t ata të cilët nuk janë të shkolluar, do të nuk janë të angazhuar me dituri, ka mundësi të kuptojnë diçka gabim, pra preferohet që ti e, që, që të sqarohet, që mos të marrin besim të gabuar për ndonjë çështje. Prej këtij hadithit gjithashtu përfitojmë se veprat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se cila vepër është sunnet që duhet të ndiqet dhe nuk është asgjë veçantë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam përveç se kur ka argument. Do thënë edhe kjo është prej çështjeve të bazave, do thënë që duhet kuptohet kur flitet për tema të ndryshme, pra nuk guxon me thon për ndonjë vepër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se është e veçantë për ta dhe zuhet ta ndjekin të tjerët, përveç kur ka argument, do të thon disa raste ka argument se kjo ky obligim për shembull ose kjo ndalesë ose kjo vepër ka qenë e veçantë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Përndryshe çdo vepër dhe çdo veprim i tij është sunet që pasohet, që ndiqet. Atëherë, gjithashtu, nga këj hadith shohim se kur një i është ka ardhë argumenti i sakt, du të thënë është vërtetuar nga kurani ose suneti, a i veprohet, edhe nëse nuk i dihet urtësia. Më thënë shumica, pra se cili urdhër, se cili urdhër i Allahut, është me urtësi të plotë edhe qëllime të larta dhe shumicës i ja adim qëllimet, dhe më thënë kemi argument ose kemi sëqarim, për edhe në qëfëse ndodhë që kemi një adhurim të cilit nuk i ja adim qëllimin dhe urcin, dhe prohet nëse, nëse ka ardhë në kurana së sunet. Dhe me ketë vërtetohet në nështrimi dhe bindja e plotën dhe Allah së përna tala. Pra në, në qëfëse njëri u thotë, pa e ditë se pse është, është bërë kjo e liqme, ose pse ka ardhur ky urdhër, nuk e veproj, atëherë do të them se nuk i nënshtrohet ë pra seriatit i Allahut, nuk i nënshtrohet ligjeve të Allahut ose fesë së Allahut, kurse besimtari i vërtet i nënshtrohet çdo gjëje që ka dalë për e, që që ka ardhur, do prej Allahut subhanahu wa taala, pa marrë parasysh as në sunet apo në Kur'an. Edhe e, dhe pa marrë parasysh a e di urtësinë ose qëllimin e saj apo nuk e di. Ka thënë Shekhu islami islam i bënd të imi, Rahimahullah, ka thënë për, dëmë thënë lidhe me tawafin, për ata që ndo të shkojnë së në haqë, për edhe në përgjithi se cili musliman duhet të di këto, ka thënë është e pëlqyër që njeri u i cili është duke për tawaf, të bëj dhikër, të shumët, dhe dua lutje, të shumëta, të cilat janë të ligjshme, du më thënë prej duave dhe dhikreve që janë përmendura në kuranës në sunet, edhe gjithashtu, ka thënë një përmendimia, lejohet edhe me lezu kuranë në vejte, paza, du më thënë, edhe ajo është nuk, nuk ka dhe një penges. Dhe nuk ka thawafi në një dhikër të saktum, pra bëhet dhikër dhe dua e përgjithshme që që janë të ligjshme, du më thënë, në kuranës në sunet, dhe lejohet me knu kuran, dhe më thënë paza, nuk ka dhe një dhikër të caktuar, dhe më thënë ka njerës që thonë se rrethi i pare ka këtë dhikër, ose këtë dua rrethi i dytë dhe i treti e kështu radhë, këto nuk janë të vërteta. Pra nuk ka dhikër të caktuar për të wafë, nga penga do të them që është i transmetuar nga pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem as në formë të urdhrit, as në formë të fjalës, as në formë të mësimit, më, më thënë, ose presë, për nga të veprës së pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, por njeriu, do të thonë, lutet gjatë tawafit edhe bën tawaf, bën dhikr, do thon, të thonë, të përgjithshëm, të përgjithshëm që janë që gjenden në Kur'an dhe Sunet. Ëh dhe ka thënë se disa njerëz që përmendin për dua të në këtë vend ose në atë vend, nuk ka bazë dhe përveç asaj që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem secilin secilin rreth e ka përfundu, dhe më thonë, kur ka më pjesën mes dy shtyllave të jemenit që quen, dhe më thonë, shtylla që është në drejtim të jemenit dhe shtylla që është në lindje, cila është gurizi, dhe më thonë, shtylla ku gjendet gurizi, Në atë pjesë, vetëm <coughs> ka thënë, Rabbana, atina na fit dunja, hasana të fil akhirati, hasana, wa kina a dhe nërë, që dhe më thonë o na jebë të mirë në dunja, të mirë në akhiret, dhe në mbro prej zjarrit, prej dënimit të zjarrit. Do të them vetëm kjo është e përmendur në sonetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra fundi i rrefit tawafit kur mrinte rruknul yemani deri te gurizi. Pastaj në hadithin 221 thot an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal qadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu makkah pra transmetën Abdullah bin Abbas, radhi Allahu anhume, dhe thotë se kur erdi i dërguari Allahu sallallahu aleyhi wa sallam dhe shokët e ti në Mekke, fe kale lë mushrikun, atëherë mushrikët thanë, inne, dhe më për para kësa i kanë thanë, inne hu jakdu alejkum qaumun, qad wa hanet hum humma jathrib. Kanë thanë, do të vinë në disa njerës të cilët i ka dopsu, e, i kanë dopsuar, dhe më thanë, këta njerës i kanë dopsuar, e thetë ذك اثر بن عمير صلى الله عليه وسلم، إكاو درور فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرملوا الأشواط الثلاثة، إكاو درور شد رابوين نتر ريثة بارا وأن يمشوا ما بين الركنين ذات إيتسن، مثلا ميتسن نورمالا مس دوشتيلافا، ولم yamna'hum an yarmulu al-ashwata kullaha illa al-ibqa 'alayhim wa nuk i ka ndalu do të thonë që ta ti bëjnë tawaf ta bëjnë gjithë tawafin shtat rrethat duke vrapu përveç se pra kjo butësia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kujdesi për umetin e tij çka <coughs> tregon ky hadith Për nga meri sallallahu në sellem, në vitin e gjasht hijretit, ka ardhë në Mekë për të bërë umre. Mirë po, kanë dalë mushrikt me ushtrinë e tyre dhe e kanë pengu muslimant që të hynë në Mekë në atë vit. kanë thonë se dhe me kë postrojemi para arabë dhe kështu Dhe kanë do dhe tisa dit edhe bisedime, deri sa ka arritur marveshja e Hudejbjes. Dëmë thënë vendin e qëjtur Hudejbje, është bërë marveshja Hudejbjes, në disa pika dhe njëra prej këtyre pikave ka qenë që të kthehet për nga meri sallallahu në sëmë dhe sahabet këtë vit, dhe të bajnë umre vitin tjetër. Dhe vitin tjetër, vitin e shtatë, atëherë ka shku për nga meri sallallahu në sëllem me sahabet e ti për të bërë umrën dhe kjo quhet umratul qada, se ka bërë po për nga meri sallallahu në sëmë katër umrë do të thonë një katër quhen, do të thonë një herë kjo umra që është marrveshja e Hudejbis, sepse janë nis me ihram, edhe pastaj kanë thër kurbanin në Hudejbie. Do thotë edhe janë kthy. Pastaj kjo umratul qada, do thonë kjo që është dhe me e asaj umre që nuk e kanë kry, pastaj ka pas edhe umren që e ka bërë me haqin, dhe e katërt është që quhet Umratul Jirrane, -ji do të thonë kjo ka qenë pas luftës së ta, ta, Taifit, do të thonë si quhet me me ata me Taifin që kanë luftu Hunë, do thonë lufta Hunenit. Pra mas kësaj ka bën umra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo quhet Umratul Jirrane. -ji <clears throat> Në këtë umrët të lëkada, atëherë musrikt janë largu për i qabës, kur kanë ardhë sahabët për të ba umrë, dhe të marveshja hudebjes ka qenë që ata të qëndrojnë në meke të redit. Dhe në të ko, musrikt janë largu për i qabës, dhe kanë thonë musrikt për para se të arrinë për nga meri sallallahu në se me sahabët, kanë thonë këta i ka dopsu, dhe thënë në i, si më thënë, ethet e jethribit. Për para hijretit, është quit me dinja me emrin jethrib. Edhe ka kuptim si kur, dhe më thënë, siel ethe ose smundje, edhe kanë besu se ata që banojnë ose që shkojnë në jethrib, më thënë mund të smurën. Përshka këtë kuptimit keqë të këti emri, ja kanë ndryshu për nga meri sallallahu anësem dhe që, që në momentin e hijretit, në sëjuetur Medinatul Rasul, do të thonë qyteti e pengjërit sallallahu alaihi wasallam ose qyteti i dërguarit sallallahu alaihi wasallam. ë dhe kur kur kanë ardhur, do të thonë mushrikët kanë vazhduar me këtë besim dhe gjithashtu me e, nënçmim, do të thonë për muslimantë, edhe gëzim për sprovat e tyre. Pra i kanë e kanë mastruar njëri tjetrin duke i thënë se këta janë ndopsu e kështu me radhë. Edhe kanë thonë, e, e thët e e thribit i kanë dopsuar këta. Atëherë, ka thonë për nga mirë i sëllëdhënë, sëmë, i kam ri kjo, kjo fjalë, ka thonë që tre rrethat e parë t'i bajnë duke vrapu. Ose, e, fjala jermulune, dhe më thënë ramel, dhe thët e ci e shpejt, e, duke i ba hapat e shkurt. <coughs> dhe më thënë, e shumë e shpejt me hapat e shkurt, e, kjo quhet ramel. Dhe kjo është suneti në tre rrethat e parë. Por mushrikët kanë dalë në anën që është në malin Quaiqian, që ose në kodrën Quaiqian, në që është bazën e ka të kodra merua, dhe vetëm ajo e gzistën tash, pastaj ka shku, dëmë thëmë duke u rritë kodra, Ata kanë hipë në kodër, edhe prej aty kanë pa sahabët, dhe më thanë, brenda në Mezidul Haram, duke ba tawaf. Dhe nga ky pozicion, dhe më thënë, kur mërin njeri unë në anën mes Ruknu Ljemani dhe Gurit Zi, dhe thënë, aty nuk duken. Dhe për atë shkak, i ka thanë për nga meri sallallahu në sëmë aty të hecin, dhe më thanë, kjo nga butësia, e për nga meri sallallahu në sëmë dhe kujdesi për sahabët e ti. Dhe mas i ka ndodhë kjo në umrën e partë për nga merit sallallahu anem sallem, ashtë prej traditës për nga merit sallallahu anem sallem gjithmonë, kur ka bë një i badet, nuk e ka lanë mas njëherë. Dhe më thënë, gjithmonë e ka përthëritur në atë mënyrë, edhe gjithmonë tawafi, tawafi që është i pari, dhe më thënë, kur më rinë në meke, tawafi i parë, bahet në këtë mënyrë, tre e parë, bahen me ramel, do të thonë duke ecur shpejt me hapa të shkurt. ë dhe ky është sunet, do të gjithmonë për tawafin. Pastaj edhe në umre tjera, edhe për hax kur ka shku, do thotë të njëjtën e ka vepruar pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Edhe gjithashtu është do të thonë vazhdimi i kësaj tradite është për kujtim për situatën e selefit ton, do të thonë pasardhësve, e parardhësve tan, ë dhe të sahabe e mga sallallahu në sëllem, për, për sakrifitën, për pjekjen, lodhjen që e kanë bërë në rrugën e Allahu subhanahu wa ta'ala. Të rëndaj këj vrapim ose nëzitim në tre, tre e parë, <coughs> është rikujtim i asaj gjendje. Edhe shumë qështje në haqë dhe numra janë rikujtim për atë që kanë bëtë partë tonë do të thonë parton në iman. Pra atë që ka bërë ë uh, pejgamberi Allahu Ibrahimi alayhi salatu wassalam me Ismailin alayhi salatu wassalam, edhe atë që ka bërë Hajeria me Ismailin alayhi salam. Do këto janë rikujtim për këto veprimtari që të jenë përforcim për imanin dhe e gjithë umra dhe haxhi janë sfaqje të tauhidit. Do të atë që e thamë të hadithi i parë, Do thotë çdo gjë që veprohet aty është zbatim, përforcim dhe ngritje dhe shfaqje të uhidit dhe gjithashtu pasimit të sunetit të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Në secilën, në secilin hap, do të thonë edhe kur fal dy recate mas tawafit, pra suneti është që të ato të shkurta edhe që të lexohet kul ja kafirun dhe kul Allah, Do mas surës Fatiha në dy recate. Dhe thot, në se cilën qështje është faqë që njëri për forcimin e të uhidit, edhe dhikret që janë caktuar a janë gjitha të i fuqishëm, edhe e faqë pasimin e sunetit për nga mirit sër Allahu dhe i rikujton të partë që kanë parakalu në iman, qoftë prej për të më hershëm, ose prej sahabeve të për ton sallallahu tonë sër Allahu Dhe thot, kjo është ajo që duhet të ketë parasysh njeriu gjatë bërjes së këtij ibadeti i madhështor. Pra nga ky hadith përfunduam, do të thonë se pejgamberi sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët e tij kanë nxituar në tre rrethat par. e parë. Kjo si siç e përshkruan këtu në këtë hadith, siç ka përmendur Abdullah ibn Abbas, pra ka qenë vetëm në tri anë të qapës, kurse në anën që është prej rukë në ljemani të, ruk, të elhajër u lesuad, dhe thëtë ka nejtë së mejtë që e normale. Mirë po pastaj pas kësaj, për nga mirë i ka vrapu plotësisht të tre këto rejtha. Dhe thënë nuk është, nuk vazhdojnë në këtë mënyrë se e kanë bëhë aty. Dhe në atë situatë, dhe më thënë ose Atëherë ka qenë situata dhe gjendja që sahabet me të vërtet kanë qenë të lodhur prej luftrave edhe prej uhtimit në këtë rast edhe që mos shfaqet prej dikujt prej tyre diçka që i gëzon armiqt. Do thënë as prej qëllimeve të shariatit që muslimani ta tregoj veten i fuqishëm, do thënë përpara mosbesimtarve. Jo tregohet i dobët edhe i përulur, por tregoj fuqi, edhe fuqi fizike, edhe fuqi intelektuale, edhe me shkencë edhe me gjitha, të më thënë muslimani duhet tjetë në gjithmon i fuqishëm edhe më zdopsohet. Allahu ka thënë, vela të hinu, vela të hzenu, in kun të më të minin, më dhe mësu pikloni se ju e më të lartit nëse jeni besimtar. ë do thotë atëherë ka qenë kujdesi pejgamberit sallallahu alejhi dhe për sahabët e tij, që u ka dhënë, do të thonë udhëzim për një çlodhje. Edhe pastaj të vazhdohet sfaqja të vazhdimisht fuqia përpara mushrikëve. Kurse ma vonë, do të thonë kjo është hequr, prandaj vazhdoni gjithë rrethi komplet, do të thonë këto tre rreth të para që të me nxitim. Ëh uh, është sunet, dhe më thënë nga kjo shohem se është sunet, gjithmonë tawafi i parë në meket bahet në këtë mënyrë, si që është përmendur në sahi muslim, dhe më thënë nuk është vetëm në atë rast, po gjithmonë është në hadith në sahi muslim, ka në dhalika i dhe tafet të wafel e uvel, dhe më thënë kjo kjo vrapimi ose kjo nëzitimi ka qenë e ka bërë tawafin e parë, pra nëse si cilën në hajë ose në pra gjithmonë të wafin e par e të arritjes në Mekke. Si së thamë prej urcive të këtin zitimi në kohën tonë, është që të rikujtojmë gjendje në Selev, gjendje në të parve të anë sahabeve të pengamerit sallallahu aleyhi më sellem. Edhe kjo, si së thamë përseritet në sumë, në sumë rritet haqit, në saj në tawaf si shlam, në gjuetje e gurve, në therje e kurbanit, të më në shumë ndodhi, ose në shumë vej për atë haqit, të më thënë që njeriu i kujton ndodhi të besimtarve të më hersëm. Nëse nuk ka mundësi njeriu me nëzitu në këto tre rath para, për shkak të numrit math njerësve, të më thënë nuk, nuk mundësohet e cja shpejtë, do të thënë ecë ngadalë. Edhe pastaj pasi ti mbaroi këto tre radh, ndoshta i mundsohet as sunet pastaj me vrapu, me zaventuat, do të thënë. Nuk është sunet, sepse suneti i katër radhëve të tjera është që me ecë me ecje normale. Në qëfë se njëri do me kompenzuat që s'ka mund me vrapu në të tret parat, pas vrapon, vrapon këto tjerat, atëherë nuk e ka zbatu sunetin as të të parat, as të dytat. Më thënë asë të tretë parat, asë të këto katër të fundit. Kështu që pra suneti është të ato të tretë parat, nëse nuk mundësohet, atëherë ka hik vendi ku zbatohet ajë sunet, ose koha, edhe zbaton sunetin tjetër, që është ecia mesatare, ose normale. Pastaj, thot, hadithi tjetër, që është i 222-ti, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يقدم مكة إذا استلم الركن الأسود أول ما يطوف يخب ثلاثة أسواقه فات عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أقام بابا ميرين صلى الله عليه وسلم جثمان كركعارد مكة كرك مثلا مكة كرك بريك gurin e zi, edhe pastaj ka vrapu ose jehubbu, dhe më thanë, kjo dhe thot ka fillu me nëzitim, dhe më thanë, në tre rafët para. Pra, Abdullaj bin Omer, rrëdhe Allahu ka qenë njëri prej sahabe më të kujdeshëm, që ta përcjellë në se cilën situatë për nga mejrin sallallahu anësërëm. Edhe ka shiku se si vepronë dhe si i bën i badetet, edhe në në, në do të them gjithmonë kur ka mri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë e ka përcjell Abdullah ibn Abbas, e, Abdullah ibn Omer radhiyallahu anhuma se si vepron, edhe thot çdo herë kam pa që kur ka ardhur në fillim e ka prek gurin e Azi, atëherë ka fillu me vrapu ose si çfarë më rëmël. Do të kjo fjala je khubbu, do të është një lloj i vrapit, ose kanë thënë disa dietar se është ramel, nisi si ajo që tham më herët. Pra ecje e, e shpejt, jo vrapim. Në tre rast të para komplet pra. Ktu nuk përmendet se ka kur ka ardhe Ruknul Yemani, domethënë e, e ka ndal nxitimin. Pastaj hadithi tjetar, i tjetër thot an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal tafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam في حجة الوداع على بعير يستلم الركن بمحجن ثوت عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ثوت نا لم تميرس حاجي فوندي تدعى حاجي باري صلى الله عليه وسلم كابو طواف نا دفي هي نا دفي هذا يكابريك نزي ما بستون أثني بستون baston është shkopi që është i lakum në fund, e, dhe më kr krull, ose si e thanë, ku më bështetet. Dë me atë e ka prek, ngurin e zi, përshka këtë numrit madhë njerësve. Kur ka po për nga mirë sallallahu hanën sëllim në haj haqë, ha numri i atyre që hajj, ka nartë për haqë ka qenë shumë i madhë. Përmendet se rreth 124000 edhe ata janë gjithë sahabët e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem burrat dhe grat, do të thonë që kanë prezantuar në hax me pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem edhe ather kuptohet se secili as mundu më ju afro pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem dikush ka dashur që ta shohe se si e bën ai haxin që të mësohet për ti dikush vetë ka dashur ta shohë fytyrën e tij të ndritur sallallahu alejhi dhe sellem do të thonë ka pas shumë dhe prej drejtësisë të pejgamberit sallallahu alejhi dhe dhe barazisë që ka pas ndaj të gjithëve, nuk i ka dhënë përparësi me dikujt, nuk e ka favorizuar askënd, atëherë ka hipur në devë që ta shohin të gjithë. Edhe për këtë shkak kur ka mritë gurizi, nuk ka mund me prek me dorë, e ka prekur me bastun. Edhe e ka puth bastunin. Prandaj suneti në te guri i zi, është kur e fillon tawafin, do të thonë se si cilin rreth kur e fillon. Nëse ka mundsi njeriu, pra është e lehtë për veten e tij dhe nuk është vështirësim ose rëndim ose dëmtim për dikant tjetër, do thënë kur ka shumë njerëz ose duhet me shty di edhe me dëmtu ose me shqetësu ose vështirësim për vetën, atëherë nuk e bën. Por nëse është e lehtë edhe për veten edhe nuk ka dëm për tiert, atëherë ë është më e mira, do të thonë që me puth gurinëzi. Nëse nuk ka mundësi, do thotë ka pengesa dhe ka shumë njerëz, atëherë e prek gurinëzin me dorë dhe e puth dorën. Nëse qoftë se nuk ka mundësi as kështu, atëherë e prek me diçka tjetër, sigurisht ky rast me shkop ose me diçka tjetër, edhe e puthat me të cilën e ka prek gurinëzin. Dhe nëse nuk mundsohet as kjo, atëherë banë vetëm me shenjë, drejt, në drejtim të gurit zi, edhe nuk e puzë dorën, të më thënë, këtë rast. Këta tre rastët e para, jashtë që, të më thënë, puthja gurit, ose puthja dorës me cilën e ke prej gurin, ose puthja sendit me cilën e ke prej gurin. Kurse, kur banë vetëm me shenjë, nuk e prej, nuk e puzë pra dorën. E, pra kjo tregon ky hadith të regon se lejohet me bat avaf edhe hipur në mjetë uthtimit, më thonë, në hipur në deve në kitë rast, ose për shemull me hip në karoc, që është shtynë dikush, ose, më thonë, si që janë në kohën tonë, nëse përket ka dë do një dobi, sëpse kuptohet, e që janë kam është me, dobi, me e vlefshme, edhe me shpërblimi është me i madhë. Por në qofë se hipë për në një dobi, Atëherë, gjithashtu shpërblimi është i madhë, si që ka thënë i bëndekik, e lëjid, thëtë, pra ka hipë me nga meri së lëllohën e së më edhe pse ecia në kampë është më e vlefshme, dhe thëtë, duke e pas parasysh vendin ku e ka. Pra se cilin, se cilin levizje, për nga meri sallallahu në sëmë e ka bërë në vendin e vetë. Pra në qofë se edhe eci është edhe më e dobishme edhe në aspektet tjera, ka eci. Po në këtë rast, kur ka qenë hipja në biteve, më e dobishme për musliman tjerë, atëherë e ka vepru që është më e dobishme. Edhe në rastet këtila, si kur kjo, o thënë kur vinë dy i badete, njëri më i dobishëm, tjetëri më pak, ose më i vlefshëm, tjetëri më pak i vlefshëm, por ndë njëherë vinë rëthanat që ajë tjetëri ka më shumë dobi, Atëherë i jepet përparësia atij që është më pak i vlefshëm për shkak të dobisë më të madhe. Dhe në momentin që largohet ky shkak, kjo dobi, atëherë kthehet te ibadeti që është më i vlefshëm për gjithësi. Do të thonë kjo është kuptimi i kësaj feje madhështore. Pra gjithmonë mi dhon përparësi, mi dhon përparësi dobive dhe asaj që është më e mira. Kjo përputhje e... Shkopit ka ardhur në tjetër hadith në në sahihun e muslimit gjithashtu nga Abdullah ibn Umar, aty përmendet annahu istalama alhajara bi yadihi thumma qabbalaha do të thonë përmendet se e ka puth e, e ka prek gurin e zime dorë dhe e ka puthur dorën gjithashtu është në sahih muslim një tjetër shtesë e transmetimit që ka thënë wa yuqabbilu almihjan dhe e ka puthur skopin, dhe më thëmë, kërë ka prejkë gurin e zi, si së thëmë, dhe më thëmë për mënyrat e prejkës gurit të zi. Kjo, gjithashtu ki hadith, është argument se dietari është e dobishme dhe njërë me ishfaq veprat e ti, që tjetë mësimi edhe me fjallë edhe me vejpër. Dhe të duke e dhë ndjek për nga merin se lëllohu anësërëm. Dhe të në, në rastin kur është njëri dikus që merët si shembul, nuk duhet me të regu, me thonë, modesti të rejnshme, ose sinceritet dyftyrëse. Sinceritet dyftyrës, dhe me thonë, disa njerës mundohen në atë moment kur është nevoja që dikush të asho e vej ti, mundohet sigur e fshe atë edhe bëhet, dhe, dhe me thonë, maj devotëshmë se të devotëshmit, dhe duhet me kuptu që ajë cilë është në pozitën e mësimë dhanjes, djetarë ose në zënëzdi ose mësues, dhe thët është mirë dhe njëherë dhe me i tregu vepra të ti që të shohin njërëzit edhe me, dhe më thënë të mësojnë edhe me fjallë edhe me vepra. Pre këti hadithi gjithashtu disa djetarë kanë përfundu se, ose kanë marë si argument, kjo është një prej argumenteve se urina e kafshës të cilës i hajtë mishi është e pastër, nuk është e papastër sepse do të them nuk është papastërti që nuk guxon njeriu të falë me ta. Se po kish të kishte qenë papastërti, nuk do ta kishte futur pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem devën në xhami. Pasi rreth çapës ka pas xhami edhe në atë kohë do të them ka pas ndërtesë. Edhe kuptohet se ajo është shumë e mundshme që të ndodhe. Do të them urinimi i kafshës edhe duke ecë dhe nëse kishtë qenë ajo e papastër, pas ta e është pëngesë për namaz falësit, në më thanë, nuk do të kishtë bëfën nga meri sallallahu aleyhi wa Do të thotë, edhe urinë edhe jashtë e kavshve të cilave u hajët mishi, do thotë, nuk janë të papastër ta. Pra ndaj, lejohet me falë namazin edhe në vendin ku flenë dhe endë për shemullë. Edhe, edhe nëse është për lopët, me që nuk ka argument të drejtë për drejt, kurse te vendi i devëve nuk lejohet të mufal për kuptim tjetër, jo se janë të papastra të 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 vende. Pastaj, në gjithashtu ka thënë Shekhu l-Islami vëntejmije, shtimi i tawafeve, në thënë që fëse këshku për haqës e umre, edhe kem baru umren, kam, ndoshta kem baru edhe haqin, atëherë, sa më shumë që ka mundësi njëri umë bërë tawaf, është preferuar, edhe është prevej prave më të mira dhe është më mirë se sa me dal njeriu nga Mekka dhe me bën tawaf prej Mekës. Do thotë me bën falni, me bën umre, si thuhet umret Mekës. Kjo nuk është nuk e ka popeti sallallahu alaihi wasallam as sahabët. Por njeriu që është në Mekë, pasi e ka përfunduar umrën ose haxhin, nëse sa koçi që ndron Mekë, përsërit sa më shumë tawafe. Edhe kjo është ajo që kanë vepruar السلافة ذا حديثي تيتر اي مثلا كتام ثوت عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم يستلم من البيت إلا الركنين اليمانيين ثوت فرا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما نوكا غامبار بن عمر صلى الله عليه وسلم مي بريك shtyllat, të preket diçka prej prej çabës, përveç se dy styllat e jemenit. Kjo në gjuhën arabe ka një mënyrë të shprehjes, i thuhet taghlib, do të thonë ku ka mund të jenë dy gjëra që kanë emra të ndryshëm, mirëpo përdorimi i njërit prej tyre më shumë e bën që ta mund edhe tjetrin edhe përdoret gjithmonë me e, si ndyjës, dhe më thanë me emrin e njarit. Shtylla e jemenit është një, rrugë në ljemeni, që quet, kurse shtylla tjetër është rrugë në hajar, rrugë i thuet, ose rrugë në hajar i lasuet, dhe thanë shtylla ku është gurizi. E, mirë po si taglib, glib, dhe më thanë, i thuet, ka thanë rrugë nejni ljemeni jenë, dhe më thanë dy shtylla e jemenit. Gjithashtu është në gjuhën arabe përse se unë thuet për, për djelin dhe hanën, e shëmsu e lëkamer, thuhet e lëkamerani. Më than, edhe thuhet për, e, thot për arin dhe argendin, e lëvarikan, të më thanë, dy aret, më than, edhe pse janë të ndryshme, më mirë po, kjo është përdorim i dysit, duke i nga dhënjë njëri prej tyre, Kjo është mënyrë e të shprehurit në gjuhën arabe. Prandaj këtu ka thënë ar-ruknani, er ar-ruknaini al-yamaniyaini, pra dy shtyllat e Yemenit. Çapja ka katër shtylla. Ë dhe kur themi për shtyll, është për qëllim ë këndi ose katër kënde. Kjo është e njohur, do të thonë se ka katër kënde. Ë njëri kënd, këndi i gurit zi. Ë është në drejtim të lindjes. Pastaj nëse ecim në anën e nga shkohet për tawaf, dëmë thënë kallojmë për para derës së qabës, edhe me kamu Ibrahim, pasta i vinë, dëmë thënë vinë, vjenë kjo këj kandit tjetër, që quhet rruknu Iraki, dëmë thënë shtylla Irakut, pasta i është muri i vogël që është hijër, që quhet, dhe pasta i vjenë rruknu Sami, dëmë thënë shtylla e Samit, dhe ose këndi i shamit dhe pastaj i fundit është e rruknul yemeni, domethënë këndi i yemenit. Dhe kjo pjesë nga këndi i yemenit deri te këndi i gurizit fam uh, aty thuhet du'a rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan waqina azab an-nar. Këto dy kënde janë kanë vlerë më të madhe se këndet tjera sepse këta dy kënde janë në themelin e Ibrahimit a.s. Kurse dy kënde tjera, Irakut dhe Ishamit, nuk i ka ban Ibrahimi a.s. Pasi qabja ka pas në këtë pjesë, dhe e drejt me këto dy kënde, kurse në pjesën tjetër ka qenë gjysëm rëthore, si ashtë dhe më muri i vogël që e shifni. Dhe thënë këto dy kënde ose dy shtylla, dhe më thënë të Irakut dhe të Shamit, nuk ka, nuk nuk janë në kufit e themeleve të Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Do të thonë tas rukn yamani e ka këtë vlerë një që është në themelin e Ibrahimit alayhi salam. Kurse ruknul ul hajar, do shtylla e gurit zi, ka edhe një vlerë më më të madhe që në të është guri zi që ka zbrit prej xhenetit. Do të thonë vetëm këto i ka prek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për gurin e zi të reguam, më thënë, puthja ose prekja me dorë dhe puthja e dorës ose prekja me një send tjetër dhe puthja ati sendit, ose isha redë, më thënë, shenjë, në drejtim të gurit zi. Të rrugë në Ljemeni, ajo që është e ligjme dhe sunet, është vetëm prekja, vetëm prekja me dorë. Jo puthja ose prekja me diska tjetër ose shenjë, më thënë, vetëm nëse është e mundshme, me letësi, që me muafru atyën me prejkë, me dorë, me dorën e djatë, dhe nëse s'ka mundësi njerë ju muafru, atëherë asë nuk bëndshenjë asë një gjatë jetër. Vëtëm kalon. Kurse në vendet tjera nuk prejket asë gjatë, gjatë tawafit. Dëmë thënë nuk ka dhe një... E, shikon, dëtët prapë këtu, kthe, i këtemi asaj temës të uhidit dhe pasimit sunetit të për sallallahu aleyhi wa Pra ka të regu Abdullaj ben Omer, rrëdi anhume, që tjetë mësim për njerëzit, që ta dinë sunetin e për nga merit sërë që nuk ka prek diska tjetër në qabe. Vetëm këto dy, edhe si pas, si pas argumenteve tjera, si e sëqarum, si preket gurizi dhe si rrëk në ljemani, kurse tjera atë jo. Dëmë thë nësë një pjesë tjetër e qapës nuk prejket. Atërë, që ka të temi për ata që shkojnë i prejkin varët edhe i puthin varët edhe e, e bajnë, dhe thënë, varrin në të barabart me qabën. Për këtë shkak sahabët shumë kanë luftu që mos lejojnë varri për nga meri të Ose në gjua e sahabëve ka qenë dhoma e për nga meri të sëllëdhësëm, shpia për nga meri të sëllëdhësëm, ose shpia aishës i kanë thonë dhe më thënë aty ku e zvaros për sallallahu aleyhi wa nuk kanë leju që të preket As një shtyl, ose të preket muri, sepse nuk kanë ndastë, do të thënë që ndvahet e barabart, shpia e krijesës me shpinën e krijuesit subhanahu wa taala. Do të thënë vetëm te shpia e Allahut, qabja, bëhet kjo këto ibadete sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse askund tjetër nuk lejohet ë kështu prekja për bereqet ose puthja e mureve ose shtyllave ose këndeve ose dritareve, do të thënë gjitha ato janë prej ndalesave eh, më të mëdha, dhe më dha, thënë që e kanë kuptimin e shirkë, ose janë shirkë, dhe më thënë që ose për i tyre diqka, a janë shirkë, pa dushim, dhe përja të wafit rëth gjithashtu është prej shirkë të madhë. Po, <coughs> dhe më thënë, asë gjithë tjetër në meke, në meke, dhe më thënë, asë gjithë tjetër nuk është e liqme që të prejket ose të puthet, asë me kamu Ibrahim, asë muret tjera, dhe më thënan tjera të murit, ka dhe një pjesë tjetër që të quet multezem, edhe këtë kemi përmen besoj, dhe më thënë është pjesë nga gurizi, derit e dera e qabës, a e quet multezem. Aty një riu i në gjitë për muri, pjesë të sejtës, dhe më thënë balin, undën, dhe duart, suplakat edhe brylat. Edhe barkun, gjunjt, do të thonë në këtë mënyrë nxitet në, në murin e çapës. Kthi kthi i thuhet multë, do kjo pjesë quhet multezëm. Edhe aty bën para derës së stupis Allahu subhanahu wa taala. Kurse në asnjë vend tjetër as në te kodra Arafatit as te Mesharul Haram, Muzdalifa, as as kund tjetër, do të thonë nuk ka prekje ose puthje ose gjërat të këtila, të më thëmë. Për ndryse, kur njeriu u ban vepra që nuk i ka bëpë nga meri sallallahu aleyhi më sallem, edhe thotë se këto janë të mira, edhe, dhe më thëmë, si cila vepër, jo vetëm në haqë, gjëto gjatë që njeriu u pretendon se kjo vepër është e fejës, edhe për kitë ka shpërblim, që oftë me vludi, për shembul, ose, ose dhikret saktume, ose, ose vepra, dhe më thën, qabe, ose vepra në ndonjë vend të botës, të ndonjë varë, kështu, me radhë, Dhe më thënë, nëse njëri u i ban ato, edhe thot se janë të mira, dhe më thënë, e përgjënjështron fjallën e Allahut. E kundrështon, edhe thot se është e pavertet, fjallë Allahut, e ljau me e kmel të lekum din e kum. Dhe më thënë, sot ju aplëtsova fejnë. Për ndaj, ka këtë, këtë flitsi të madhe, edhe këtë dëmë ka që të madhe. Sepse, kur njëri u thot se ka diçka fejnë, të cilën nuk e ka bërë pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, do të thonë se fjala e Allahut sot ju aplocova fen, nuk është e vërtetë. Dhe do të thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka thon vend urdhrin e Allahut, ku ka thënë Allahu ja juhen ayuha nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Do të thonë o oh, pejgamber, pra e, eh, transmetoje atë që të zbritat prej Zotit të tënd. Nëse themi se ose do të thotë ai njeriu që bën bidat ose thot e pranon që Allahu nuk e ka zbrit, edhe atëherë nuk është e vërtet kjo fjalë se Allahu e ka plotsu fen, ka nevojë ai bidatxhim me plotsu fen e Allahut, ose thot se Allahu e ka zbritur dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e ka transmetuar, nuk e ka kumtu dhe nuk e ka çuar vend misionin e tij edhe atëheri bje se ka gënyu për nga meri sallallahu në sëmë, ku ka thonë të rëktu kumë ala mithli lbejda. Në më thënë ju kam lënë në rrugë të qartë, të, të bardë, lejlu hake në hari haku, edhe, drit, edhe nata është në dritur si dita, pre cilës nuk largohet kush për vetë se ajë që është i devjuar, ajë që është i shkatruar, në më thënë. Edhe Gjithashtu ka thënë për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam që nuk kalon asgja që ka është e mirë për umeitin të cilë nuk ja ka mësu umeitit e kështu me ratë. Dhe më thënë, ai që bën bidat i hedhë poshë gjitha këto, fjallët e Allahut dhe fjallët e për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam. Për andaj, du thënë njerëzit, janë lërgu prej madrimit të shëriatit të Allahut, sepse kjo vjen nga mungesa e madrimit të Allahut. Pra nëse ju kujtohet edhe në temësimet e Ramazanit, dhe të gjitha këto vinë për shkak të mungesës në madrimin e Allahut subhanahu wa taala, që me ditë se kjo është fe që ka zbrit i gjithfuqishmi, i plot fuqishmi, madhështori, ja ka zbrit për nga merit sallallahu në nësëm, njëri u të matë mirë të gjithë njerëzimit, njëri u mëj mirë të më thënë që ka shkel tokën, edhe aja ka transmitu komplet si e ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala si ka mundësi njëri u me marë guzim, mos me qeni në nështrum, kurse fjala islam, dhe më thanë, në nështrim, i plot, i për, për uli, i plot ndaj, Allahu të subhanahu wa ta'ala, edhe si ka mundësi pas kësaj njëri u me thotë, jo, ka mundë diçka tjetër me shtu në këtë fej, që nuk është, dhe më thanë, ose nuk beson se atë ka dërgu Allahu, ose beson se nuk e ka plotësu Allahu, ose nuk e ka transmitu për me nga meri sallallahu anem sallam. Elusim Allahu subhanahu wa që me jo kuptim të drejt fejs, veprat mira, ذات <متحدث> <تحدث> <applause> الله سبحانه وتعالى ولسيماتها cita gjendjen ton dhe mos na mbështetemi në والله اعلم وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا <تعرف الإسلام> <تعرف>